Përshëndetje miq të dashur dhe mirë se erdhët në Star Trend. Takohemi sot pas një jave të gjatë që kemi qenë të shkëputur nga njëri tjetri. Gjithsesi të gjithë miqtë tanë munden që t'i gjejnë videot e Star Trend në YouTube të datave të ndryshme dhe natyrisht të shijojnë bisedat, intervistat e ndryshme që kemi patur me të ftuarit tanë. E në fakt kemi bërë goxha reklame edhe për këtë puntat dhe jam e bindur që është një prej të shumë priturave të gjithë shikuesve. Sot do të jemi të fokusuar tek rubrika jonë e psikologjisë, por jo vetëm, do të kemi të ftuarin ton special i cili do të na nderojë sot me ardhjen e tij, fillimisht në Shqipëri dhe në SHKODÖR, pastaj në studion e Star Trend menjëherë. Do të ndjekim një insert i cili na njeh disi më mirë me Richard Grennan, me këtë psikolog i cili ndihmon, jep një ndihmë shumë të madhe në fakt të gjithë njerëzve që vuajnë nga çrregullimet psikologjike, kryesisht të narcisizmit, por jo vetëm. Edhe me një herë më pas do të rikthehemi në studio, mbase edhe duke biseduar me Richard. Richard Grennan, praktikuesi specializuar i programimit neurolingvistik, është i apasionuar për të ndihmuar njerëzit që të mbrohen, të shmangen dhe të çlirohen nga abuzimi narcis. Ai ka studiuar psikologji në Universitetin Austin në Birmingham dhe është trajnuar në kujdesin e themeluesve të programimit neurolingvistik që përmban teknika dinamike dhe hipnoza, nëpërmjet të cilave mund të përmirësojmë vetveten në shumë aspekte. Richard ka punuar me një numër shumë të madh njerëzish me backgrounde nga më të ndryshmet. Ai ndërthur elemente të ndryshme të psikoterapisë, NLP, teoria kognitive e sjelljes, zen, meditim, psikodinamika e të tjerë për të arritur rezultate pozitive të personalizuara me çdo kënd me të cilin ai punon. Ndikim në formimin e tij, përveç psikologjisë, kanë edhe filozofia dhe artet marciale. Karriera e tij ka filluar me dhënien e këshillimeve nëpërmjet takimeve me klient, ndërsa sot ai e ka zgjeruar ndikimin e punës dhe misionin e tij, duke ofruar kurse online. Kështu, ai ka depërtuar me punën e tij tek shumë njerëz në mbar globin. Një pjesë të ndihmës së tij ai e ofron edhe në rrjetet sociale, ku sot ai është psikologu më i njohur dhe më me ndikim për sa i përket specializimit të tij. Ai drejton kanalin Spartan Life Coach në YouTube me mbi 91.000 ndjekës dhe rreth 14 milion klikime. Ai është aktiv, shumë i ndjekur dhe i prirur të ofrojë ndihmë edhe në rrjetet sociale si në Facebook dhe Instagram. Jemi rikthyer me një herë në studio pas këtij inserti ku u njohëm vetëm pak me Richard Grennan, me këtë psikolog i cili ka një ndikim shumë të madh në mediat sociale. I kemi lajmëruar shikuesit tanë që shumë shpejt ai do të jetë i pranishëm edhe në studion e Star Trend dhe më duket se ky moment ka mbërritur. Ashtu siç edhe përmenda, ndikimi i tij në mediat sociale është jashtëzakonisht i madh. Ai është pjesë e asaj që quhet NLP apo ndryshe Neuro-Linguistic Programming, që është një teknikë përmes së cilës psikologët e arrin qëllimin e tyre tek njerëzit, por në lidhje me çfarë? Kjo ka të bëjë me menaxhimin e emocioneve, të ndjenjave, me të qenit të fortë mjaftueshëm për të marrë vendimet e duhura. Ai ka më shumë se 14 milion ndjekës në kanalin e tij në YouTube, ndërsa punën që bën e konsideron si një mundësi që ai i jep njerëzve dhe një ndihmës të madhe që jep atyre në jetën e përditshme. Unë sot kam të ftuar në studio Richard Grennan. Përshëndetje. Hello Richard. Hello, thank you for having me. Thank you too. Gjithashtu me mua është edhe një mikeshe imja e cila sot do të ketë rolin e një përkthyeseje, Adma Domni. Adma, përshëndetje. Përshëndetje, shumë kënaqësi. Jam i lumtur që më krijove këtë kontakt. Duhet ta përmend që Adma ishte ajo e cila më mundsoi edhe një far kontakti me Richard dhe që sot ajo do të mundohet që të na jap një përkthim sa më të mirë dhe të atyre që ne do të bisedojmë. Patjetër, shumë kënaqësi. Sigurisht që Richard do të japë shpjegime dhe një kontekst shumë më të gjatë në terma ndoshta shkencore, por unë do të mundohem me bëj një përkthim kontekstual që të jetë sa më i përshtatshëm dhe sa më i kopshëm për publikun. Të falenderoj shumë. Kënaqësia është e jam. Okay, Richard, it's such a pleasure for me that you are here.
on Star Trend Studio. People have been waiting for so long, and now you are here. For the first, I thank you for coming, and for the first thing, I would like to know that why you came here in SHKODÖR, and something else, maybe you will share with us any impression? I came to SHKODÖR to see you, to do the interview, and to come and have a chat with you guys. I love the place. It's a beautiful country, and SHKODÖR is a really nice city, a lot of nice nature here, so my impressions so far are good. I like it. Nuk e dini se do të ketë nevojë për përkthim kjo gjë, megjithatë. Okej, japim një ndihmë të vogël. Sapo pyetëm Richard cila është arsyeja e vizitës së tij në SHKODÖR dhe ndonjë impresion sa do të vogël mbi vizitën e këtij këtu. Sigurisht edhe fatmirësisht arsyeja e ardhjes së tij këtu është kjo intervistë. Edhe impresionet për SHKODÖRën janë shumë të mira, natyra është shumë e bukur, edhe si impresionet para besoj që çdo gjë është okej. Kjo është një kënaqësi më vete teksa e dëgjojmë në fakt një gjë të tillë, por atma po mendoj që do të kem se jo edhe asistente edhe në puntatat e tjera, sepse po më pëlqen mënyra se si po do të ecë mirë kjo bisedë. Mirë, ndërkohë, biseda jonë kryesisht sot do të fokusohet në sjelljet narcisiste të njerëzve, edhe në këto sjellje abuzive, të cilat në fakt janë shumë të dëmshme, por me rëndësi është që t'i kapim në kohë edhe të kuptojmë se cilët janë njerëzit që na rrethojnë, që vuajnë nga kjo, nuk e dini se mund ta quajmë çrregullim i personalitetit. Nga ky çrregullim i personalitetit. So can you share with us, Richard, a basic introduction of NLP? NLP is a way of looking at what people do inside of their minds and inside of their bodies to produce certain results, and then changing that to give them more of what they do want. NLP është një praktike e cila ndihmon përmes studiut çfarë njerëzit bajnë në mendjen edhe në trupin e tyre, edhe me projektu diçka që t'i ndihmojnë për me arritë atë çfarë dojnë. Can you share with us what led you to focus your psychological research on this direction? My own experiences with people who had personality disorders that left me feeling very confused. I wanted to know more, so I studied that and wanted to share what I had learned. Atëherë, në pyetje ndaj Richard që cila është një arsye që ka shtylluar për me fokusu kërkimin e tij psikologjik në këtë drejtim, ai ndon me ne se arsyeja e tij është eksperienca me njerëz të cilët mund ta kenë bërë me ullni I abuzuar emocionalisht. Kjo ka bërë që me studiu edhe më pas se ka shtypur me pas një dëshirë që me nda me njerëzit. We've heard so much about Spartan Life Coach. What is the mission of this project, and why have you chosen to name it like this? The mission of the project is to offer functional psychological advice to people who feel oppressed and to offer them some hope. Atëherë, misioni është për me afru një ndihmë njerëzve që kanë nevojë për këshilla psikologjike, edhe me I bata që mos me ullni, edhe me ofru pak shpresë. Are you feeling okay here? Po pyes Richard nëse ai po ndjehet mirë në studion e Star Trend? Do you feel okay in the studio? Does everything? Yeah, it's cool. Okay. Nice studio, yeah, I like it. Okay, let's go on. And në këtë moment unë do të bëj pyetjet në shqip dhe Atma do të mundohet që t'ja përkthej dhe t'ja shpjegoj sa më mirë Richard në gjuhën angleze, dhe pyetja e radhës është se çfarë I bën njerëzit që t'jenë abuziv ndaj të tjerëve, dhe a është I vetëdijshëm në fakt vetë ai njeri I cili është narcist për këtë çrregullim të tij? Mendoj se do ta ndajmë pyetjen në dy pjesë. Okay. So Richard, the first question is, why would people cause to be abusive towards others? Usually they're raised in a very specific set of childhood circumstances that makes them get addicted to having power over other people. Atëherë ideja është që njerëz të cilët janë abuziv janë rritë në një ambient edhe në rrethana të tilla që I kanë bërë me kënd të fiksuar me idenë të pasurit fuqi.
Dhe pyetja tjetër është... And the second question is the abuser aware of doing it? The question of whether the abuser is aware of doing it is a controversial one in psychology. I personally believe that yes, they are partially aware. Atëherë, kjo pyetje është pak sa kontroverse në psikologji, por mendimi im personalisht që po, pjesërisht ato janë të vetëdijshëm. Në fakt, duke qenë se po bisedonim edhe në lidhje me kushtet dhe rrethanat e fëmijërisë, kur rritet individi, por edhe tek pjesa e vetdijes, sa është indikuar nga Freud, Richard në ato arritjet që ai ka bërë edhe në përfundimet, konkluzionet që nxjerr. Nëse mundesh atë. So she's adding another question here. Has your psychological research been impacted by Freud? Yes. Yeah, definitely. The model of the human mind that I frequently operate from is a classically Freudian model of the id, the ego and the superego, yes. Modeli që ai ndjek për studimin është shumë i bazuar tek Freudi. Modeli klasik i studimit të mendjes është freudian, domethënë. E bëra këtë pyetje se mendova që mund të kishte një lidhje, ndonse disi mund të themi që ishte disi ra pak ndesh, sepse tek pjesa e vetdijes Richard thotë që ne jemi disi të vetdijshëm, ose ata që e kanë këtë çrregullim janë pak të vetdijshëm dhe nuk mund t'ja lëm ndoshta gjithë pjesën vetëm pa vetdijes, ashtu siç edhe thuhet. Pyetja tjetër që dua të bëj është se pse është kaq e vështirë që ta kuptojmë se cili është ky person që vuan nga këto çrregullime, edhe kur ai mundohet që të na manipulojë neve. So why is it so difficult to spot someone who is trying to be emotionally abusive towards others? So I'll answer that question in two parts. The first part would be sometimes it isn't. You know, if a person has power, it won't be hard to detect that they're being abusive. It will be obvious because they don't care whether you realize that they're being abusive or not. Atëherë Pjesa do ta ndaj këtë pyetje në dy pjesë. Po. Nuk është e vështirë në disa raste me dallu pse ashtu bë apo se një person është duke qenë abuziv, sepse ai që don me ushtru forcë nuk e ka problem për me shfaq këtë pjesë. Po, në rastin tjetër, in the other case? In the second instance, if the person has less power and they know that you as the target have more of an opportunity to resist them, then they need to use tactics that are more secret, that are more covert. Pjesa e dytë e përgjigjes është se nëse personi ka më pak fuqi, atëherë ai do të përdorin disa taktika që janë më sekrete dhe do ta mbulojnë pak ato triket, mund ta themi që mund të duke përdorur. And what are their typical behaviors? The typical strategy for emotional abuse that is the most common one is called gaslighting, and it's where you try to change the target's perception of reality and make them feel like they're going crazy. Atëherë një teknik kryesore që abuzuesi ndjek është quhet gaslighting. Faktikisht nuk është se ka një term ndoshta eksakt ose ndoshta nuk jam aq e informuar me çfarë mund të përkoj në shqip, por ideja është që abuzuesi rregullon perceptimin e viktimës për realitetin. Edhe kjo është ajo që shkakton çrregullimin dhe që mund të bëjnë nëse nuk je mirë mendërisht. Duke qenë se po flasim për këtë edhe faktin që mund të kemi fare pranë këto persona në jetën tonë të përditshme dhe nuk e dim një gjë të tillë, nëse ka një mesazh sa do të vogël në kuadër të kësaj për t'i dhënë të gjithë shikuesve me kë duhet bisedojnë ato fillimisht apo duhet më njëherë që drejtohen tek një psikolog, pse jo, të drejtohen më njëherë edhe tek Richard, sepse ai po. Any tips if you think you're having issues, you're having problem with someone trying to manipulate you narcissistically? Do you think you would straight head to a psychologist or you open up to someone? I think first you need to know if you are the target of emotional abuse, and the way to tell if you are the target of emotional abuse is based on your feeling. Like if you're in a relationship with somebody and you're feeling like you're losing your grasp of reality, that can be an indicator. So you need that first. Atëherë gjëja parë që duhet me pas parasysh është që ti duhet të studiosh nëse je pjesë e një abuzimi emocional, nëse je target i një abuzimi emocional. Edhe nëse ndodh se
i të pas një çrregullim të perceptimit për realitetin, atëherë okay. Once you've figured out that yes, there's a chance that you might be the target of narcissistic abuse, you need to speak to a professional who understands that specific subject. Not every psychologist acknowledges narcissistic abuse. Some people say it doesn't exist. Kështu që Richard po thot ndoshta me pak fjalë që duhet edhe të dimë se kujt I drejtohemi dhe një psikolog I cili është I specializuar në këtë drejtim dhe që mundet të t'jap një përgjigje të saktë, sepse jo çdo kush e bën më së miri këtë gjë. Dhe Richard është në fakt një prej tyre, sepse është ky drejtimi që ai e ka zgjedhur në psikologji. Do të doja të ndalesha paksa tek statistikat, ndonse jo gjithmonë ato janë 100% të sakta, por sipas tyre thuhet që 2% e popullsisë janë narcisist, pra vuajnë nga ky lloj çrregullimi dhe pjesa më e madhe e tyre janë meshkuj. Kjo do të thotë që viktimat në thonjza mund të jenë femrat dhe pjesën më të madhe të punës Richard e zhvillon me gjinin femrore. A ka kjo një ndikim tek puna jote? So Richard, it is statistically known recently that around 2% of the world population are narcissists, and the major part is said to be men. So it means you mostly have to deal with women during your work, and it's something significant to you. Yeah, I mainly deal with women. I think because of the way the diagnostic criteria is set up, it's harder for psychologists to detect narcissism in women. Po. Ideja është që Richard punon më së shumti me femrat që janë target I këtij lloji abuzimi. Ndodh që të ketë më shumë meshkuj ose të paktën të dimë ne që ka më shumë meshkuj abuziv, sepse teknikat e evidentimit të këtij lloji çrregullimi të personalitetit janë të tilla që evidentojnë më shpejt ose është më evidentueshme tek meshkujt. It's also less likely that men will admit to being the victim of emotional abuse. And less likely that men would seek help because of they're experiencing emotional abuse at the hands of their wife or girlfriend. Ideja është sepse meshkujt, ndryshe nga femrat, mund ta kenë më të vështirë për me pranu që janë viktim e një abuzimi të tillë. Edhe mund ta kenë pak më të vështirë me nda se janë të kenë pjesë një abuzimit nga bashkëshortja. Kuptoj, pra po thotë që ndoshta ana femërore është disi më e hapur ndaj këtij fenomeni dhe mund të shprehet më lirisht. Kuptoj. On the other side of this, why do people end up being victims of this kind of abuse? Po pyesim Richard në anën tjetër, pse pjesa tjetër, viktimat, pse ato janë përfundojnë? Janë të prirur, janë të predispozuar të përfundojnë si viktimat këtij abuzimi. Sometimes they're just unlucky and they're at a vulnerable point in their life. They either moved countries or changed jobs or they went through a crisis and then a psychological predator targeted them. That's option one. Atëherë, ideja është se mund të jenë të përballuar me një ndryshim ose mund të jenë një pikë në jetën e tyre kur mund të kenë ndryshuar shtetin ku jetojnë, mund të kenë ndryshuar punën ose thjesht mund të kenë qenë të pafata që kanë kenë target e këtij abuzimi në një moment të psijet në shtat. Mund të bëj një përkthim kontekstual, më leni ta theksoj. Patjetër. Sepse gjithmonë do të mundohem me përshtat atë që thot Richard. Je mjaft të kuptueshme dhe besoj që edhe njerëzit po e marrin përgjigjen që ata duan në lidhje me këtë. Yes? And in the second instance, sometimes you have people who are trained from childhood by abusive parents to think that love should be an abusive dynamic. Edhe nga ana tjetër, është sepse njerëzit mund të jenë trajnuar, mund të jenë mësuar që herët në fëmijën e tyre, nga familja, nga prindërit që dashuria është një dinamik abuzuese. Është e kuptueshme mirë, por para se të kalojmë edhe tek hapat apo mënyrat se si mund të shërohemi nga një abuzim i tillë, do të kisha dëshirë që të ndaja me shikuesit një insert të shkurtër i cili ndoshta mund të përplotësojë gjitha këto informacione në lidhje me këtë çrregullim psikologjik, siç është narcisizmi. Menjëherë kthehemi më pas me të tjera pyetje. Mbi vlerësimi i vetvetes krijon raportet të këqija,
si me veten ashtu edhe me të tjerët. Ka disa tregues personaliteti në fakt të cilët mund t'ju bëjnë të kuptoni nëse vuani apo jo nga një shqetësim narcistik personaliteti. Edhe pse janë të shumt ata që e përdorin termin narcist, shumë shpesh abuzojnë në mënyrë të padrejtë me të, duke e keq kuptuar ose duke interpretuar ndryshe nga ç'është. Po çfarë është? Kushdo që vuan nga shqetësimi narcistik, siç mund të kuptohet edhe nga emri, mendon se është një person i veçantë dhe unik. Ai prek rreth 2% të popullsisë botërore me një normë më të lartë në mesin e meshkujve sesa në atë të femrave. Individët e prekur nga personaliteti narcistik janë të bindur si janë krijesa superiore, me vlera të jashtëzakonshme dhe aftësi të rralla. E konsiderojnë veten si qenie njerëzore më të rëndësishme se sa të tjerët. Pra, mbivlerësohen, duke mëkatuar shumë shpesh me krenarinë dhe arrogancën sepse e konsiderojnë veten më inteligjent, më të bukur, më të zot. Pra, më shumë në gjithë shka. Personat e prekur nga ky shqetësim kanë tendencë që të admirohen dhe të vlerësohen gjithnjë nga ana e të tjerëve. Nuk provojnë asnjë lloj empatie, presin gjithmonë dhe zakonisht një trajtim favorizues nga ana e individëve që e takojnë përgjatë jetës së tyre, nga kolegët, kamarierët, miq të afërmit e të tjerë. Duan të admirohen dhe nuk tregojnë as edhe një shenjë ndjeshmërie ndaj nevojave dhe ndjenjave të të tjerëve. Përkundrazi, rrezikojnë shpesh që të zhvillojnë një ndjenjë negative si individ kundër të tjerëve. Narcismi përfshin të gjitha grupet shoqërore. Shkalla është e gjerë për të dashuruarit pas vetes, prej të parëndësishmes deri tek shqetësimet e vështira të sëmundjeve. Narcismi paraqitet në fillim të 18-ave, por edhe më vonë. Karakteristikë themelore është nevoja për mburrje, veçanti, bukuri, të dashuruar në vetvete. Nevoja e pafund për lëvdata, idealizim të tepruar dhe të paskrupullt të gjërave dhe veprimeve të tyre. Egocentrik dhe jo empatik, të pa interesuar për nevojat e të tjerëve, flasi në veten e parë, unë dhe vetëm unë. Kthehemi në studio dhe është momenti që të flasim me hapat që duhen ndjekur për ta marrë veten, po themi, nga një abuzim i tillë. Unë jam këtu sot me Richard dhe me Adma, të dy, po më ndihmojnë që këtë puntat ta bëjmë edhe më të këndshme, edhe më të bukur. Do doja që të dija, nëse edhe Adma tashmë do të më ndihmojë, cilët janë hapat e shërimit nga narcismi dhe si munden që ta mbrojnë veten njerëzit nga kjo. So would you share with us what are some steps of recovering from narcissistic abuse? Usually the best way of recovering from narcissistic abuse is to engage in a compassionate dialogue with a therapist who understands the key issues. That's the first step. Atëherë hapi I parë I sugjeruar nga Richard është që të ndaj një dialog, të ndaj me një profesionist që është I specializuar në këtë aspekt. The second element to it that I would do with people is to help them rebuild their self-confidence and their grasp of reality. This is very important. Gjëja tjetër që unë do të kisha bërë që bëj me klientët është që I ndihmoj ata me fitu vetbesimin edhe me u lidh me një sens të vërtetë të realitetit. In the final step of the process, we would be seeking to strengthen the person's boundaries and to help them recover from the PTSD symptoms of narcissistic abuse. Edhe hapi I fundit është ai që do të kisha ndihmu për me përmirësu se minimizu pasojat e këtij abuzimi emocional, PTSD, do thot post-traumatic stress disorder, stresi post-traumatik I këtij çrregullimi. A ndodh në gjitha rastet që të kemi një shërim të plot? Të viktimës? Po, apo edhe të narcismit? Jo, po flasim për viktimat, për narcismin, do të ishte interesante ta pyesje edhe për këtë dytë. Do ta kisha ditë përgjigjen me siguri, por does it happen that a victim would recover completely from narcissistic abuse? Ose të gjithë njerëzit, domethënë, të gjithë e kanë fjalën në këtë kontekst. All the people, or at least people he's worked with, yes. Have most of them recovered from narcissistic abuse? Can they fully recover, if we can say it so? Well, from narcissistic abuse in adulthood,
yes. Most of my clients recover, most of them have a full recovery. If they experienced abuse in childhood, that's quite difficult to help people with. I can help them to recover, but full recovery, I don't know. Atëherë, në qoftë se bëhet fjalë për njerëz të cilën e kanë përjetuar këtë abuzim në një moshë të madhe, po, ndoshta edhe plotësisht, dhe sigurisht pacientët, klientët që Richard ka ndihmuar janë shëruar plotësisht, por në qoftë se bëhet fjalë për një rast kur abuzimi është përjetuar në një moshë shumë të hershme, është shumë e vështirë edhe mbase jo. E kuptoj. Do you see the results of your work? Ose si shijon frytet e punës së ti, ndoshta më vonë klientët apo pacientët shkojnë, flasin dhe e falenderojnë, pse jo? How do you feel when people thank you, and how do you enjoy the results of your work, knowing that you help people? Yeah, I love that. That's the most important thing to me, and that's what keeps me doing this work, is seeing people recover, seeing them recover quickly, exceeding their expectations in the recovery process. It's a wonderful feeling, yeah. Është një ndjesi e mrekullueshme për Richard, ideja që po shef njerëzit duke u rikuperu nga ky abuzim, edhe mbase tu e superu, tu e te i kalu pritshmërinë e tyre që mund të kenë pas për ndihmën që mund të kenë marrë nga Richard. Është urimet e mia në fakt, congratulations for your work, and në fakt njerëzit do të dëshironin të dinin se Richard e zhvillon punën e tij në një ambient fizik apo gjithnjë puna e tij zhvillohet përmes rrjeteve online, domethënë ose videove live e të tjerë. Okay, so would like to share, how do you offer your consultancy? How do you help people? Is it that you physically work somewhere with your patients? Or are you just using social media? Originally, I was seeing people face to face and in seminars. Nowadays, I try and see as many people as I can through using the internet to its fullest capacity. Fillimisht karriera për Richard ka fillu të ndihmu njerëz face to face, domethënë përballë me njerëzit, ose në seminare, por ideja është sot për sot ai kërkon që të punoj me kapacitete të plota që të arrijë sa më shumë njerëz, edhe për këtë arsye ndihmojnë shumë mediat sociale. Richard, can you tell us which is the best part of your job and you like the most? The part of my job that I like the most is being able to offer people hope, being able to strengthen people, and having an impact. That's the thing I love the most. And what about the most difficult one, if we can say it like this? The most difficult element of the job, I think, is seeing the impact of abuse on people, especially in their childhood. That's difficult to know about, to find out about. That's quite hard. Pjesa më e vështirë e punës është për me identifiku vështirësitë që kanë njerëzit të abuzuar emocionalisht që në fëmijëri. Është momenti miq të dashur që ne të kemi një shkëputje të shkurtër publicitare dhe do të rikthehemi më një herë më pas edhe me pyetjet tona të fundit në lidhje me këtë çrregullim psikologjik, në fakt në këtë kuadër edhe të rubrikës më të re që ne kemi hapur në Star Trend, që mban emrin psikologji, dhe patëm fatin që të nisnim shumë mirë edhe shumë mbar këtë rubrikë duke patur të ftuar edhe Richard. Unë duaj që të falenderoj të gjithë ata që po na ndjekin në këto momente, natyrisht edhe ata të cilët kanë ndihmuar në përgatitjen e këtij emisioni. Gjërastin që të falenderoj edhe Michelle Shop Style, butiku i cili mundson veshjen time. Richard, would you like to represent this marketing spot with us? Sure. So we're going to learn him to say an Albanian word. Yeah. Would you please say publicitet? And you want me to say that to the camera? Yeah. Right there. Camera. Publicitet.